Pavarësisht ankesave dhe protestës së banorëve të zonën së Porto Romanos, nërhyrja për zidhjen e problemeve që ata kanë dhion të mungoj. Para afro një jave, banorët këtu protestuan duke ngritur zërin për rjetin e blokuar të kanaleve, për shqecimet që vin nga djegja e mbeturinave urbane, nga derdja e rezervuareve e të tjerë. Me gjithatë, asë gjë nuk kanë ndryshuar. Në qytetin bregdetar të Durësit, disa zona etiketohen si ndotësit më të mëdhenj të këti qarku, e tjilë është zona e Porto Romanos, e këthyrë së fundmi në vendbanimin e mira banorve të ardhur kryesisht nga zonat të largët periferike të Shqipëris. Ata nuk e kishin mënduar kur se në qytetin e ndrave do të përbaleshin me të tjilë situatë, dhe grumbullimi dhe depozitimi i mbetjeve urbane, kanali ujrave të larta, si edhe kanalet kuluese, janë problemet më kyqe që kjo zonë ka. Vetëm para disa ditësh, një piesë e komunitetit të kësaj zone unë gritën në protest, duke kërkuar të drejtën e të jetuarit largë ndotjes masive. Blokimi i kanaleve nga mbetjet e shumë të kërcenon banorët nga përmbytjet sa her që ka reshje me densitet të lartë, pastrimi i tyre, si edhe vendosja e kolektorve, do të silte deri diku stabilizimin e ndotjes që vjenë si pasoj e dekompozimit. Era e rëndë mbytëse, deri edhe therë se të lëtë nën kuptor se vetë mjetes banurësh nuk mund të ketë pran kësaj zone. Temperaturat e larta që kanë bizotruar për gjatë këtyre ditëve e kanë zjerë edhe më në pa erën e rëndë e cila përhapet letësisht në të gjithë zonën. Edhe pse ka kaluar më shumë se një javë kohë që nga protesta e komunitetit të bërë në këtë zonë, për fatë keqë, asë nuk ka ndryshuar, e njëjta panoram, madje, ajo që ndryshon në gjdo ditë pranë kësaj zone, është papastërtia, e cila vetëm e rëndon dozën e saj. Vetëm 5 km lërk që ndryshë së qytetit, banorët e zonës së Porto Romanos e kanë haruar prej vite shdorën e përkujdesit nga institucionet lokale, madje tashmë, nuk besoj në asnjë ndryshim, edhepse premtimet e bëra për gjatë fushatave elektorale nuk kanë munguar.